assessment of these elections. Atëherë, faleminderit për pyetjen. Në fakt, ne ende vazhdojmë të marrim informacione nga vëzhguesit tanë afat gjatë dhe afat shkurtër. Ende nuk e kemi tablon e plot, të themi, për gjithë procesin zgjedhor. Derisa të marrim këto informacione, nuk do të mundemi të themi dot përfundimisht nëse këto zgjedhje i përmbushën apo jo angazhimet e OSBE-s dhe angazhimet e tjera ndërkombëtare. Por gjithsesi, si thash më herët, për 2 muaj afërsisht del raporti përfundimtar ku do të jetë ky vlerësim.